Tani, me që më pyetët për këtë, unë për e them, kam pasur mundësi të shkoj me tim birë në atë ta. Dhe me që më përmëndët. Pas teatrit, jemi përballur me temperaturë dhe gripë për shkak të teatrit me temperatura të ulta dhe problematika tjera që ai teatri nuk i ofronte kur. Godina e Tallashit ishte e pamundur, nuk kishte ku varje më mbajtset për të vënë ndriçimin. Fjala artist është fjalë shumë e madhe. Dhe artistët nuk bëjnë luftë. Artistët interpretojnë dhe roli tyre në shoqëri është i pazëvendësueshëm. Unë nuk kam gjuar në asnjë vend botës që artistët rreken nëpër studio televizive apo para mikrofonëve për të bërë luftë. Dhe për sa i përket departamentit të artit dhe kulturës në Partinë Demokratike, unë nuk bëj komente me ta, por përgjigjet e mia kanë të bëjnë me leadershipin rrukumbur të Partisë Demokratike. Mua më vjen keq që Partia Idealeve të Dhjetorit është rrokullisur dhe katandisur në një parti e cila mund të shpërdorojë edhe 2-3 artistë që mund të ketë brenda saj për t'i kthyer në udhëheqës të një betaje pa ko.